Para se të vazhdoj, kam knaqësi të paraqes para jush drejtoreshën, drejtorën e komunikimit të kësaj nisme historike që ka si synim rivendosjen e pluralizmit politik në Shqipëri, fitoren e Partisë Demokratike dhe rikthimin e Sali Berishës si kryeministër i ardhshëm i Shqipërisë. Pra, të gjitha këto me vullnetin e qytetarëve shqiptar, paqë zonjën Floriana Garo. Faleminderit. Të cilën ju e njihni, do të them të dy fjalë. Patjetër. Të cilën ju e njihni si një gazetare të njohur suksesi në botën televizive shqiptare, një studente e shkëlqyrë e kolegjit të qytetit të New York, por duhet pranoj edhe një konkurente e suksesshme në garat e bukurisë në moshën e vetë. Sot, Floriana është bashkuar me këtë lëvizje, me qëllimin më fisnik për të dhënë më të mirë për sukses dhe saj. Në fakt, Floriana në jetën e saj ka të regjistruara suksese, një seri suksesesh, kështu që unë duke e falëruar me shumë respekt dhe mirënjohje për vendimin e saj për t'u bashkuar nismëson, i jap fjalën Floriana Garos. Faleminderit shumë, doktor, për këto fjalë që për mua ishin surprizë. Nuk isha përgatitur për fjalë kaq të ngrohta, po mund të them këtë gjë që për mua është një nder shumë i madh që të jem këtu publikisht me doktor profesor Sali Berishën në këtë ditë historike për Partinë Demokratike.